Selinin, Po, se Selini pra, si shoqë jemi po, që është mor. po rri me mua, po rri me Po, po, Mateon. po, unë këtë, unë këtë e kam Po, pra, thënë, e kam të thënë gjithë se kam pse e kam marrëdhënie, sqaruar. sepse unë e kam karakterin e O, Zot, Po e tillë. kam sqaruar, po po ta them Por, prapë. por, E kam vetëm njëri- sqaruar. njëri E ka kam sqaruar, interesuar kam ta keq xhelozuar interpretoj. sepse sepse ajo nuk po kalon më atë kohë që ka kaluar me mua. Kaq, e kalon me tjetër njeri, vetëm Ka për kohën. interesuar. Dhe kohën njerëzore. Edhe një E kam sekond. shpjeguar me tre linja. Kohën njerëzore, jetesën. O, Miri. Jetesa është koha njerëzore që ne jetojmë këtu. Mirë, ja, Kaq. Mateo, se ndoshta ti s'e din. Përpara situatës, erdhi Kristi dhe më bëri çdo pyetje aty jashtë. Dhe unë atë ditë e thras te dushi i them mirë, hajde pak. I them unë sot se ç'kam një përshtypje që unë mund të dal me ndonjë klip, sikur unë kam ndjenja për Mateon. I thash unë du që në unë kurrë s'ja kam kërku Mirit. I kam thënë, po nëse del sot, unë dua ti të më mbrosh siç e di ti të vërtetën. Po. Dhe ky ka thënë po. Po. Ku shoh unë klip, unë jo që s'dal unë për ndjenja me Mateon, Po. po unë shikoj një Miri që kishte kriju Qa kisha kriju më? iluzione. E ka kriju une? E, po ti? E krijoj këta, mo. Jo. U e krijoj këta për Po, unë xhelozi, mund po të çfarë dal, thotë unë mund të dal nga mëngjesi në darkë them Arditi Ore. është xheloz, Arditi është xheloz, Ore. Arditi është xheloz. Po. Por nëse nuk Arditi nuk vepron, Arditi nuk Po del çka ka kurrë vepruar xheloz. unë moj? Të di, Po kam klipin- ardhur me taku po ty klipin pra. s'e kam Jo, jo. Kam ardhur me Jo, jo, taku ty. jo, jo. Edhe gjithë kjo lëvizje Ja, është si xhelozi. Mateos. Patjetër moj. Sa Sepse unë për- vija të takoj aty. Kurse Arditi nuk vinte të takonte Fakt, ty. fjalia Ha. ë, akulloren e ha nga goja jote është Po. super Jo, jo. as pak tendencioze. Unë thash, unë thash Është- mos ka. është super e pastër. Pse kafshove, thash aty u pak kafshuar ai. tendencioze. Po kaq, mo. Shenja xhelozie. Ç'është meraku? Shenja xhelozie. Mos merak, mo. Si ke merak ti për gojën time, Po, s'kam për time na? Xhelozie. Po mirë, nëse s'ke ti, merak fare. nëse s'ke ti është problemi jot. Po Unë jo, kam. po të pyes ty. Unë kam. Ti ke merak për mua, unë s'kam merak për veten Po time? ku di unë ke s'ke ti? Po si për çfarë rezultat? meraku ke për mua kur unë s'e kam për veten time? Po se di moj ke s'ke ti. Unë thash kam merak E, pa po, pjesë. ti duhet ta Po. dish, sepse unë Po. do kisha thënë Mateos, Mateo, a do një tjetër se unë e kam merak. Ta- ta Edhe them- ti Po. e kishe kuptuar. Ta themi gjë Ndërkohë unë i thash po Mateo, kafshoje, haja akulloren, ti komentove. Po. Ta Tani themi gjë Dhe komentove nën zë, se mund të kisha bërtit aty ishte Mateo. në zë po ta thash ty moj. Ta Jo, themi gjë nën zë, shkurtër. se aty ishte Mateo, dhe se Pse do ishte ka çdo- Si më unë ta thash ty? Pse Për- çdo Për kafshimin the. që Po ka thua, ndodh Ta thash ty moj kur aty. ky ka dalë me Ku mua dhe me kafshove ty. ti aty ku kafshu, ka kafshu ai thashë. Ta Për themi gjë merak moj. shkurtër. Pse Normal. çdo prime ku ka dalë ky, unë edhe ti, që ka dalë ky si për ndjekës xheloz apo Ta.